Përshëndetje të nderuar shikues. Në këtë edicion do të sjellim ndodhit historike dhe përjetimet që ndodhen më 24 mars të vitit 1998. Në këtë datë, me sulmin e forcave serbe ndaj fshatit Gllogjan të Deçanit dhe me rezistencën e familjes Haradinaj, filloi epopeja e Gllogjanit. Ndërsa një vit më vonë, në po të njëjtën datë filluan sulmet ajrore të NATO-s kundër saqeve serbe. Tani më të gjithë e dim për luftën e lavdishme të asaj date. Mirë po, pikrisht në atë datë, në shkollën fillore Hasan Prishtina në Gllogjan, 120 nxënës dhe 2 mësimdhënës ishin zënë në ropë nga forcat paramilitare serbe. Se si i mbrojtë nxënësit për 3 ditë me radhë, 2 mësimdhënësit, Lumnie dhe Bekim Avdiaj, dhe detajet e rëndësishme të ditës së parë të epopesë së Gllogjanit, ju ftoj ta ndiqni reportazhin e përgatitur nga Besjana Mulaj dhe Artan Krasniqi. Unë jem konë pak e bukur fort e ditëne, se më ka pason djali në unë ka shkru në gazetat e shkive, sa si dojnë mi sulmu Gllogjanin. A ditë pra ditë vetëm familja Ardine ka qëndru. Nuk u konë ka laj mi rok armen, me armen krah, me dalë shkav paran. Mëngjesi i së martës së 24 marsit të 1998-ës ishte i zakonshëm për banorët e Gllogjanit, por kjo ditë u përmbyll me një natë historike. Unë me 24 mars kom qenë duke punu në fush, edhe kom dëgju krismat e para kur kanë fillu, nuk e kem ditë saktësisht e kusht duke gjujtur, mas andej janë ardhë në zonat që kanë fillu lufta në familjen Haradinaj. Ish ushtarët e epopesë së Gllogjanit, por edhe të gjithë ata që e përjetuan luftën e asaj dite, thonë se ishte ora 10:30 kur u dëgjuan krismat e para të armeve. Veç kur kanë bu ato 3 pushk, tralla, tik, tik, tik. Edhe unë e dita si u rrathu. Për një herë janë zhdryp djemët të poshtë shkallëve, gazmeni edhe agroni. Edhe thanë, nënë tha krisi, tha shponi unë, tha si njeva. Edhe pse sot nuk ka mbetur asnjë gjurmë e shtëpisë e cila ishte piknisja e epopesë së Gllogjanit, ish komandanti i logjistikës Mustaf Selmanaj tregon se familja Haradinaj ishte pika qendrore e sulmit të forcave serbe. Në betejën e 24 marsit. Po këtu ka qenë fillimi i luftës dhe ka vazhdu deri në mbrëmje në përfshat. Po numri ka qenë shumë i madh, ne kemi pa lëvizjet e policisë, e ka pas këtu thash të kjo shtëpia këtu në Cenagarve, këtu ka pas atje të shkolla, o koni tërë fshati rrethun polici në ushtri serbe. Edhe mundet dikush me thonë s'ka pas forca, po ka pas forca e zakonisht forca që kur me kone përgatit në erdit për këtu. Po falë Zotit, që ishim në tokën tonë dhe këta djerë në dunën faqe barë fitus, ta se e betej dhe filloj lufta dhe jemi këtu ku jemi. Se unë që pas mendimi thamë mu pashtu ajo familje, nuk isha pa ondër që ka me pas luft më në këtë Kosovë. Së kur ushu familja jashqare, nuk ushu gjithë, po kene humbje madhe. Tash edhe kjo më nëndodhë këtu në Gllogjan, e besoj që toni me konë gjakit dhe shpirtit dhe kështë fillu një farfrike. Po beteja fitimtare këtu në djemë edhe në dha shpirt, në dha jetë, që atë kemë pas shumë problem për njerëzve, jo të fshatit, po të gjithë komunës, pe Gjakove, pe anë e mund Gllogjanit, që në ardhe dhe në aktivizu djemë me u përgjez ushtrisë njëmëtare të Kosovës. Sulmi asaj dite ishte i papritur, por gatishmëria për ta mbrojtur fshatin me burrat që kishin armë ishte e madhe, ndërsa gratë dhe fëmijët u urdhëruan të ikin nga fshati rrugëve të malit. Mu, djemët i kanë marrë armet, janë kone në shtëpi armet, plot sobën e ka pas djali arme, sobën e vetë. Bile ka pa bon krevetin për fumi podin e këtë shtime mës me i pa kush. Aty i kishin pa marrë dhe dalë. Aty dalë, atër erdhen baba i vetë, Hyseni, sa milshu ju dyja të shpijen.
Unë e thash nuk e lëshoj. Du me ditë, ka po shkojnë, tek po shkojnë edhe fëmija, s'ne kishin arë për i shkollë, hala, thash nuk jem ka shkoj. Sa o delni, thash liranani, ju mës ta kemi dertin e juve, sa delni, baba i vete dike, edhe jem në alën kom, unë e meta me mrama, për fol me ta gazmenia kë në qdeti, edhe agimin i kem pas dvajgjel, ma 3 i kem marrë me veti, djem të vajgjel. Ata unisën lanë mune të i folë me djem dhe të i këqyër ka për shkojnë. Jam nalë qështu i kom këqyër, me automata në krah qështu që shkojshin kërët, plumat, kryshin, anë e bishin në përrara plumë, si në kone ara të livrume. Jam nalë dek të nëjsi në hupe i haradina i kanë marrë për të hërsirve, qashtu. Armët e ushtrisë lirimtare të Kosovës i kanë pranu prej moshës 70 vjeçare që kanë pas, 75 vjeçare plakin më të vjetër, dhe në moshën më të ultën që kanë pas nashtë edhe 15 vjeçar. Jo vetëm që kanë pranu armët e ushtrisë lirimtare të Kosovës me pas në familje apo në shtëpi që kanë pas, po kanë pranu me marrë pjesë detyra dhe tjera për me shku në front. Gjitha ato arme që në arë në Gllogjan, ato arme i kanë pru familje Haradinaj. Përderisa lufta po zhvilloi në fshat, në shkollë ishin 120 nxënës dhe stafi i arsimtarëve që po e mbanin mësimin. Edhe pse ishin në të njëjtin fshat, ata nuk e dinin se familjet e tyre tashmë kishin braktisur shtëpit, ndërsa për krismat e armeve, mësimdhënësit besonin se ishin stërvitjet e ushtrisë serbe, të cilat tashmë ishin të zakonshme. Arsimtarja e gjuhës shqipe Lumnie Avdiaj rrëfen se krejtë rastësisht, atë ditë për nxënësit ishte përcaktuar që të shkruanin për luftën e Drenicës, por ende pa e përfunduar orën mësimore, ata u bën vetë pjesë e luftës. Detonimet e fuqishme të cilat fillon të ndodhin rreth orës 10:30 minuta të 24 marsit 98, sa vinin e bëheshin akoma më të fuqishme, dhe shkolla sikur kishte pësuar tërmet. Megjithatë, pavarësisht prej ndjenjes së frikës, së shqetësimit të cilën ne përjetuam bashkë me nxënësit, prapë brenda nesh krijohej ai vullneti i madh që na të vazhdojmë punën tonë, sepse ne ishim në shkollë, ishim nxënës, kishim proces mësimor, dhe ora mësimore nuk duhej të ndërprehej për asnjë moment. Megjithatë, më vonë, pas 10 minutave, me troket dera shumë fuqishëm, edhe një nxënës me thotë që ka fillu lufta në Gllogjan fshati është i rrethum, edhe urgjent duhej me dalë nga shkolla. Pas këtij lajmi, zgjidhja e shkollës kishte rënë shumë fuqishëm, me qëllim që për të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit, tingulli i saj të sinjalizonte alarmin për të dalë jashtë. Kur dalë shoh bekimin, bashkëshorti im, Bekim Avdiaj, me të cilin ne në atë periudhë punonim së bashku në këtë shkollë dhe ishim mësimdhënës. Bekimi arsimtari edukatës fizike, ndërsa une mësimdhënës e gjuhës shqipe. Ishtë të i grumbullu nxënësit në borrin e shkollës, nga se ata gjatë kësaj periudhe sa kishin dëgju detonimet fuqishme, kishin pësu tmerrë dhe trauma dhe kishin fillu ikjen në për borrin e shkollës, në për gardiqe, ishin të destabilizuar tërësisht. Në oborrin e shkollës, nxënësit kishin mbetur vetëm me 2 mësuesit, të cilët duhej të largoheshin, por krismat e shpeshta e bënin të qartë se asnjë rrugë nuk ishte e sigurt. Tashmë kanë kaluar 21 vjet nga ajo ditë, por arsimtarja Lumnie ende e mban në kujtesë vajin dhe frikën e nxënësve. Në atë pjesë të largimit tonë nga shkolla fillun edhe shqetësimet, akoma më të mëdha dhe tona, po edhe të nxënësve, vaj tyne, piskamat, kukamat që i përjetu në ato momente, sepse nuk ishte lehtë që me gjitha ata nxënës që të largohesh nga shkolla dhe të përjetoje një moment lufte, një moment që të ngjall bindjen e jetës dhe vdekjes në të njëjtën kohë.
Gjatë kohës kur të dy arsimtarët me çdo kusht mundoheshin që t'i mbronin nxënësit nga plumbat, ata në shtëpi kishin lënë djalin e tyre 1 vjeç, për të cilin nuk kishin asnjë lajm. Bekimi për një moment më tha që të shkoj në shtëpi, sepse kishim edhe një djalë të vogël, djalin tonë Besnikun. Ishte vetëm 14 muajsh, edhe unë posa kisha dalë nga pushimi i Leonis dhe kisha fillu procesin mësimor. Ndodhi që pikrisht që në ditët e para që dola nga pushimi i Leonis, të përballëm edhe një herë me betejën e nënës edhe të mësueses. Po në këtë rast, pa u hamendur, zgjodha që t'jem mësuesja, ajo e cila duhet përkushtohet edhe ka një mision shumë të shejtë kur e pranon detyrën e mësimdhënësit. Derisa e rrethën të merrin e asaj dite, arsimtarja Lumnie përpiqet që të jetë e fortë emocionalisht, ashtu siç ishte edhe në 24 marsin e 1998-s, por e ka të pamundur që të mos derdhë lot, kur e kujton se jeta e 120 nxënësve ishte në dorën e saj. Vendosa që të bëhesha nën për 120 fëmijë, të cilët ishin aty prezent me neve. Kur ne bisedonim me Bekimin, intuita e fëmisë sigurisht që edhe reagon, ata reagun, ata fillun të qajnë, ata fillun të lëmërisin, ata kërkun nga ne që deri në vdekje mos largoshin për tyne. Edhe sigurisht që edhe unë edhe Bekimi ja dham fjallën, ja dham besën se deri në vdekje nuk kishim milon për asnjë moment vetëm, as ata e as ndonjërin nga ata deri në fund. Ende pa e kaluar as gjysmën e rrugës, ndodhi ajo për të cilën dyshonin edhe vetë arsimtarët. Ata bashkë me nxënësit ishin zënë peng nga paramilitarët serb. Ne kemi qëndru për 3 ditë e 2 natë me fëmijë. Jemi largu fillimisht nga shkolla, nga ky pozicioni i shkollës ku qëndron tash, meqense ka qenë edhe një pikë strategjike e forcave policore dhe ushtarake serbe. Jemi largu dikon 3 kilometra larg shkollë, prej atij momentit parë që pak më herët e përshkrova, tepër emocional, tepër i ndjeshëm, tepër që është kriju, është rikthy në amësi, pothuajse amnor, është bë tamam familjar. Jemi largu 3 kilometra nga shkolla dhe aty neve na kanë ndalë forca të mëdha policore dhe ushtarake serbe, edhe na kanë mbajtë deri në orën 5:30 në mbrëmje. Mbas dite. Domethënë nga ora 19 që kemi hasë në forcat e policisë dhe paramilitarëve serb, jemi ndalë aty dhe jemi majt peng në 3 metra katror. Sepse në çdo moment pritshim edhe masakrimin apo edhe vrasjen e fëmijëve që ishin prezent me neve dhe ndonjë tmerr brenda grupit fëmijëve që ne ishim të ndalur apo më mirë me thënë që ishim të marrur peng atë ditë. Pasi që beteja ka fillu të qetësohej dikur rreth orës 5:40 minuta në mbrëmje, ata na kanë rikthyer edhe një herë për me na sjellë në shkollë, ashtu bashkë gjithë kolonën e fëmijëve. Na kanë vendosur në rresht për 2 edhe na kanë kthyer me na sjellë në shkollë. Sa ishim në atë lëndin, derisa ishim peng, nga pjesa ku ishim ne është gjujt 3 herë me snajper në drejtim të panjohur për neve. Unë dëgju mirë në gjuhën serbe që tha vrava të parin e qëllova dhe të dytin. Do të thotë ra i pari e u qëllu dhe i dyti. Edhe aty me njëherë kanë fillu edhe ku kamen nxënësat. Na kishim urdhën që asnjë zonë mos ndëgjohet aty. Se më njëherë na veshin edhe na vajshin tytën automatit në kry se cilit prej neve, gjithmonë ty na kërcnu se do të na vrasin edhe neve më njëherë. Edhe nga i moment pastaj kanë ardhur edhe të shtanat fuqishme nga helikoptert, cilët kanë shtanë pikërisht në grupin ku ne ishim të sistemuar në ato 3 metra katror. Deshti fati që gjitha ato të shtëna nga helikopteret që s'kanë qenë në një lartësi kushëdesa të madhe, mos qëllohi asnjë nga fëmijë pas na nuk qëllohën kurrë. Vetëm që nga predhat që kanë rënë tokë, pluhri që është ngrit lart, ne ishim tërësisht mbushur nga pluhri nga të shtënat e helikopterëve.
Mësuesja alumnie rrethen se gjatë kthimit nga lëndina për në shkollë, e mundonte fakti se askush nga prindrit e nxënësve të saj nuk e dinte se ata ishin të zënë rob. Andaj pikërisht në këtë rrugicë, ajo e provon një mundësi shumë të rrezikshme. E kemi një pjesë rrugë që para se me dërgu këtu në shkollë diku një 800 metra, nuk është 1 kilometër i plot që është dërgon tek lagja Lushaj. Me që se nuk sheshem dike që na pa, dikush që duhet me ditë me marrë një mesazh se ne ishim peng të forcave të policisë serbe, kom provu që një nga nxënësit e shkollës tonëve në Lushaj, e kom marrë afër vetit, kom bisedu me të, se ai duhet me shku dhe me qu mesazhin deri te lagja Lushaj, sa aty sigurisht që duhet me qenë dikush prej vllazërve ose dikush prej familjarëve tonë. Bekimi më ka njoftu me gjeste se je në tytën e snajperës dhe ki kujdes, sepse është momenti i fundit se do të qëllohesh, po prapë se prapë, nuk e di, merë guximin njerive dhe vepran atë që e mendan, edhe une po të njëjtin moment e kom shty djalin poshtë rrugë, edhe me qenë se ishme i vogli nga nxënësit, ai ka shku dhe ka qenë njoftimin deri në familjen tonë atje te lagja Lushaj se ne ishim marrë peng nga forcat e policisë edhe po silleshim në shkollë. Me kthimin në shkollë fillon një tregim tjetër, edhe më i rëndë. Na kanë shty, na kanë gjujt për dyrët e shkollës, na kanë shtyt të na përplas në klasë, kanë të thy, kanë demolu gjithçka që ka qenë në shkollë, sidomos fotografitë ndryshme të historianëve që ne kishin vendosur si pjesë të alfabetarës shqipe që çdo shkollë duhet i ketë për historikun e saj, edhe në kanë vendosur në një klasë, ku të gjithë pastaj kanë ardhur me radhë dhe kanë kërcënuar se do t'ju masakrojmë, do t'ju dënojmë, do të veprojmë ashtu siç edhe ka ndodhur në betejë sot, se Gllogjani për herë të parë në rrafshin e Gllogjanit ja kthen pushkën me datën 24 mars 98. Frika se nga qasti në qast do të ndodhte ndonjë masakër apo dënim, brenda kësaj klase ishte edhe më e madhe. Andaj të dy mësuesit e provojnë edhe mundësinë e fundit për mbrojtjen e nxënësve. Fillimisht sa janë largu policia nga klasa, ne kemi vendosur se vajzat e klasëve të 8 dhe 7 i vendosin të ulin në fund bankave, që të krijojmë një farë balanci me fëmijët që ishin më të vegjël, sepse vajzat ishin shumë të zhvilluara, shumë të rritna. Edhe tek një është shfaqje ndjenja frikës se tash do t'i marrin një nga një, pastaj se çka çush do të veprojmë na, me qenë se ishim peng në atë pjesë të kohës. Kur ushteruan të gjitha mundësitë fizike të mbrojtjes, atëherë kishte mbetur vetëm qetësimi psiqik, që në ato kushte vështirë se do të ishte i mundur, por megjithatë mësuesja alumnie e provoi. Fillova me bisedu me nxënës, unë edhe Bekimi fillum me trajtu problematikën, se nuk duhet me qenë të frekshme, se nuk duhet me bërtit, se nuk duhet me qajt, sepse këta ishin pjesë e historisë tashme, sepse në shkollën tonë po vendoseshin shkronjat e arta të historisë, sepse ne ishim ajo pjesa që po jepshim diçka betejës, se na ishim njëra nga arterjet në kryesore të vendit, sepse tash na ishim në shkollë, ishin nxënës, ishin fëmijë, edhe pikërisht këtu duhej të fokusohej edhe gjithë problematika, se ata fëmijë nuk guxonin në asnjë moment me ndi veten emocionalisht dëshpërume, me qajt dhe me u nënshtru emocioneve të cilat me të vërtetë që kanë qenë tepër të fuqishme, kanë qenë të papërballueshme në ato momente, kanë qenë tepër të frikshme. Në qoftë se na shohim një film në atë moment përballë një ekrani, sigurisht që kemi me ndje atë emocion, se kemi me përjetu atë dhimbje, e ti jesh vetë pjesë e atij filmi, ti jesh vetë pjesë e asaj dhimbje, ti jesh njëri nga aktorët kryesorë të atij procesi me cilën ne ballafaqoheshim atë ditë, me të vërtetë se ishte një diçka që duhet trajtohej në mënyrë më psikologjike, që nxënësit ashtë mbijetonin nga traumat
të cilat i përjetuam në gjithë ditën. Protagonistët e 24 marsit 1998 nuk i kanë harruar as edhe minutat e sakt të secilës ngjarje. Andaj në orën 21:25, ushtarët serb ishin larguar nga shkolla. Largimi unë nga shkolla fillimisht ka qenë i frikshëm, dhe pastaj ne jemi vendosur me datën 24 mars në lagjen Lushaj, kur jemi largu këtu nga shkolla, dhe jemi përballë, jemi ballafaquar edhe një herë me shtenat nga artilleria e rënde, forcave policore dhe ushtarake serbe në rrugë. Pastaj e devijum rrugën edhe u largum nga rruga kryesore, shkum në lagjen Lushaj, vendosëm edhe kalum natën aty në familjen e feta Lushaj. Atë natë kam pasë edhe rolin madhor të nënës, sepse duhej që t'i ushqej atë gjithë ata fëmijë. Ata kishin nevojë për ushqim, ata kishin nevojë për qetësi, ata kishin nevojë për prehje, ata kishin nevojë për fjalë të mira, ata kishin nevojë për gjithçka atë ditë, që ju mungoi gjatë gjithë ditës familja tyre. Në mëngjes herët të datës 25 mars, bashkë me bekimin, kom biseduar me familjen time, me babën, me vëllezërit e mi, me axhen, me djalin e axhës, që të nisem shumë herët në mëngjes dhe të shkojmë në fshatin në Vosel dhe bashkë me fëmijët të sistemuam kishën katolike në Vosel, nga se kishim bindjen tonë të fuqishme se është një vend fetar edhe ne aty do ta kemi një siguri të plotë derisa të shpërndahen, derisa nxënësit i marrin familjet e veta. Marrja peng e 2 familjeve të fshatit nga ushtria serbe kishte ndikuar që në mbrëmje të përfundonte lufta e 24 marsit. Askush nga burrat e fshatit nuk ishin arritur ta tejkalonin kordonin e ushtrisë serbe. Mirë po familja Haradinaj kishte rezistuar e vetme. Përteja luftës 24 marsit është zhvilluar munket mes fshatit. Pak më poshtë atë shpinë aty ka qenë i stacionuar Ramushi. Në këtë shpinë tjetër Dautje, Bujari, në atë shpinë tjetër Shkelzeni, më poshtë ka qenë Elmia dhe Mema, me vajzë vetën. Këtu nuk kanë mujtë pjesa e pike, dete e ura, aty nuk kanë mujtë me depërtu ushtria dhe policia serbe. Në moment, në orët e vona, i kanë marrë 2 familje këtu. Edhe ku i kanë pa familjen që i kanë përpara, Ramushi ka dhonë urdhën ndjemet që mos gjuni, që e kom një rrethim për tina që unë e foli me fjallë ti, që ka thonë nuk du më vra asë një bashkëtar, asë një antar civil nuk du më vra. Në ato moment dhe gjatë depërtimit është plagos Ramushi. S'pat mundësi kur kush me dalë ka Haradinajt, se forcat serbe, ne që ka që të shpijat ju pishini që shje nërë, nuk mujtëm një me dalë. Por kjo fitore nuk u arrit pa gjak. Atë ditë ishin vrar Agron e Gazmend Mehmetaj dhe Him Haradinaj, i cili ishte 16 vjeç. Kur erë promja ka 5, ka 6 helikopteri u cilke në për Kodra. E i thësha i zërafet, shihe ka bajnë arme. Ata ishin kënë vrat jemët. E zërë helikopteri mi marë. Edhe pse në rrethana dhe kushte shumë të vështira, nëna e dëshmorit Gazmend Mehmetaj tregon se për 3 djemet e vrar, Gllogjani kishte mbajt të pame. Najten me majten të pame në karejt aty, vikshim, shkojshim në prejlep, apet. Vishim e majshim, shkojshim në prejlep. Vishim gjinia jeme në mershim tropli gavë. Aty herë vishim që shtë me traktar, trop, herë vishim me kërë me i kali, e na mershim e na bishin atje, edhe na bishin atje. E kër ishim, vallahi zërë, vallahi kur ju nardë, ku fomat. 2 për si në hinje, kombi bardhë. 50 vetë si një prej lepi ishin kënarë, se këta në gjani prej lepit. 50 vetë. Por derisa kishin përfunduar ceremonitë martore, nxënësit ende ishin nën përkujdesin e 2 mësuesve. Me 26 mars, prindërit i kishin gjetur fëmijët në kishën e fshatit Novosel, por për të siguruar që secili po shkonte në familjen e vet,
mësuesja lumnie e kishte mbajtur edhe evidencën gjatë dorëzimit të secilit fëmijë. Ajo rrethën se kur e kishte dorëzuar nxënësin e fundit, atëherë kishte pyetur për djalin e saj. Pasi që gjithë nxënësit janë shpërndarë në për familjet e tyre dhe ne kemi pas të qartë se ata kanë shkuar në për familjet e tyre, kom marrë edhe unë njoftimin pas 3 ditëve se fëmia jemi ishë në gjaku me gjyshërit me gjyshen edhe me agjen e tij. Edhe kur kom shku te djali, tash ndjenja e përjetimit momentit kur kthehem për një betejë dhe gjej një foshnjë që tankohen çane dhe i thot gjyshës vet jo gjyshja, po mami, sigurisht që pak të bën më ligë në ato momente, por derisa unë e kisha parasysh se betimin që i kisha dhënë besën, që i kisha dhënë burrit, e kisha çuar në vend, pastaj u riktheva në atë ndjenjen e nënës dhe çova bashkë me te. Çova derisa u lodha. Pas asaj ditën e fshatin Gllogjan, ishte themeluar shtabi i ushtrisë çlirimtare të zonës së Dugagjinit. Data e 24 marsit ishte rëndësishme edhe pas një viti, sepse në të njëjtën ditë me 1999 filluan sulmet ajrore të NATO-s kundër caqeve ushtarake, policore dhe paramilitare serbe në Kosovë e Serbi. Vetë ndërhyrja e NATO-s në Kosovë ka qenë një shpresë e fuqishme për neve, sepse vazhdimisht ne kishim kërkuar një ndërhyrje të tillë. E bashkë me këtë ndërhyrje të NATO-s filloi edhe zbrazja e Kosovës. Filloi edhe shumja e familjes. Filloi edhe një ditë, po të ndodhte që një ditë ti ke mbjetu, ke qenë shumë e lumtur deri në fund të ditës. Po ndodhte që ajo ditë të sollin e mëngjes, ajo natë të sollin e mëngjes, ti ke qenë shumë fish e bindur se fuqishëm ke mbjetu edhe një natë. Prandaj këto ditë edhe këto net kanë qenë tepër të zymta, pavarësisht shpresës edhe dëshirës tonë të madhe që fuqishëm na po e marrim lirinë. Edhe kjo bindje jona gjithmonë ka tejkalu sfidën e vdekjes, gjithmonë ka mbjetue masakrën, gjithmonë ka mund më të keqen, edhe pse Kosova zbraz tërësisht me një numër tepër të madh njerëzve, gati 1 milion banorëve që largun nga vendi, prapë edhe ata që kanë mbetë gjatë asaj periudhe të bombardimeve të NATO-s në Kosovë deri në ditën e çlirimit, gjithmonë e kanë ditë se nëse vdes, ka me vdek për atë dhej. Ajo krenaria që ti ke me vdek për atë dhej, nuk të ban tashti me përjetu gjithmonë atë frikën që ti po vdes, edhe pse gjithmonë vdekjen e kishim pjesë, e kishim bukë dhe ujë ato ditë. Prapë nëse ke vdek për atë një krenari, një dëshirë, një mburrje, një vullnet i madh që shpirti ju ka dedikuar dheut dhe trupi ju ka falë atë dheut. Ti si nane dëshmorit, kur i nive bombardimet e NATO-s, a të letësu shpirti se po dërë me fitu Kosova? Mu letësu, po. Edhe me të ka zë drejten, si njën hiç fort nuk jë mërzit. Ma fort jë mërzit, pej çlirimit luftës e të mas, se sa ndek edhe për para. Se e disha si për mirë, për çlirim të Kosovës, edhe një a dy kisha dhënë, të për çlirim të Kosovës. Tregojmë diçka unë që e kom përjetu vetë, ishim duke shkuar të shkolla atje ku bëshim gjujtjet, me dikun o koni maj 98-ës, edhe komandanti duke shkua nëjna i thot, hajde djem edhe pak se edhe 6 muaj do të çlirohem, do të na ndihmon NATO. Na në atë kohë nuk dishim as që kush është NATO, as qa do të bën NATO. Edhe ajo vërtet ndodhej. Ishte emocioni pa përshkrueshëm. Fatkeqësisht Serbia filloi me gjenocid në për shumë fshatna. Në sulmin e parë të NATO-s janë gjuajtur 40 caqe, shumica prej të cilave kishin të bënin me sistemin mbrojtës të MUP-it, pastaj sistemet për komandë dhe kontroll.
Në kundër përgjigje të këtyre sulmeve, forcat serbe shtuan masat brutale mbi popullatën civile, duke kidnapuar edhe intelektualet shqiptar. 300 kriminal serb u lejruan nga burgu dhe ju bashkuan forcave paramilitare, të cilët masakruan civilet shqiptar. Fshatrat u spastruan në mënyrë sistematike, u plaçkitën e u Gllogjan, e meshkujt ndarshin nga familjet dhe u ekzekutuan. Ndërkohë kufit e Shqipërisë dhe Maqedonisë u kapluan nga vala e refugjatëve shqiptar. Nga sulmet e NATO-s u shkatruan shtabet komanduese të forcave serbe, depot me municion, linjat e komunikimit, përfshirë këtu edhe disa ura, ndërsa në Serbi u sulmua Ministria e Mbrojtjes, aeroporti, disa televizione publike dhe rafinerit e naftës. Me datën 4 qershor, lideret ushtarak të NATO-s dhe ata serb takohen për të realizuar marrëveshje tekniko-ushtarake për zhvendosjen e trupave serbe, por ky takim nuk pati sukses. Bisedimet vazhduan edhe me 9 qershor, ku ish-presidenti i Serbisë Slobodan Milošević kishte pranuar planin paqësor të NATO-s dhe trupat serbe filluan të tërhiqen nga Kosova. Sulmet e NATO-s zgjatën për 78 ditë, që rezultuan me çlirimin e Kosovës. Ndoqëm rrëfimet e atyre që përjetuan dhe që humbën më të dashurit gjatë epopesë së Gllogjanit. Vlen të theksohet se për 3 ditë me radhë, bashkë me nxënësit dhe mësuesën Lumnie Avdiaj, kishte qëndruar edhe bashkëshorti i saj Bekimi, të cilët kur filloi sulmi ndaj Gllogjanit ishin në shkollë duke mbajtur mësim. Ne kaq kishim për këtë edicion, takohemi javën tjetër me rrëfime ngjarje të tjera. Mirëmbëjtje.